35 të vdekur e me 10 të lënduar është bilanci tragjik i shpërthimit që shkatroi një pikë karburanti në Republikën Jugore Ruse të Dagestanit. Tre prej viktimave ishin fëmijë, pohoi guvernatori rajonal Sergej Melikov. Zjarri nisi në një oficinë për riparimin e automjeteve të ndodhur aty pranë, por flakët u përhapën shpejt duke mbritur deri tek pika e karburantit, e cila tashmë u kthye në një gërmall të madhe. Zjarri, sipas autoriteteve vendase, pushtoi një sipërfaqe për 600 metra shkatror. Disa prej të lënduarve janë dërguar me helikopter në Moskë për trajtim të specializuar mjekësor. 260 punonjës ndihme u dërguan me urgjencë në vend ngjarje. Presidenti Vladimir Putin i përcolli ngushëllimet e tij të afërmve të viktimave, ndërsa kërkoi nisjen e një hetimi të menjëhershëm për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes së rëndë. Familjet e personave që humbën jetën do të marrin nga rreth 10.000 dollarë secila, sipas autoriteteve në Dagestan, ndërsa ato të të lënduarve do të përfitojnë 2 deri në 4.000 dollarë. E marta u shpall ditëzije në të gjithë rajonin.